Në lajme ndër të tjera, do të ndiqnin vijon të rritet frikshëm rastet e reja me COVID-19 në vendin tonë. 24 orët e fundit janë regjistruar 69 raste. Maturantë të gjithë vendin janë përballë në provimin e tretë të maturës atë të matematikës në Gjirokastër dhe pse u paralajmërua për protestë, maturantët nuk ja dëllën të bëhen bashkësërisht. Pike e të rinjve dhe konkurenca rajonale po të kurë sektorin e lektorisë, 17% më pak krerë në 4 vite. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 jemi në edicionin informativ. Vijon të rritet frikshëm rastet e reja me COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 69 raste. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike në vend të COVID-19. Gjatë javës së fundit ka rezultuar një rritje e numrit rasteve të identifikuara pozitive, ku ka një rritje edhe të shtruarve në spital, por kemi qëndrueshmëri për sa i takon fataliteteve. Kjo rritje lidhet me uljen e vigjilencës dhe mosbatimin e rregullave të përcaktuara nga autoritetet shëndetësore. Por duhet theksohet se kjo periudhë nuk mund të krahasohet me periudhën e pikut nën efektin e masave të karantinës. Për vetë faktin se kemi më kohë të gjatë ekspozimi, kemi një numër më të lartë kontakteve gjatë aktiviteteve rutinë që tashmë janë rreth 97% të cilave në aktivitet. Gjatë 24 orëve të fundit, ka vijuar puna në laboratorin e virologjisë të Institutin e Shëndetit Publik. Janë kryer 319 testime, prej cilave kanë rezultuar pozitiv 69 persona me COVID-19, që janë kryesisht pacient nga ndërmarja apo aktivitete biznesi, kontakte të rasteve të konfirmuar më herët pozitive, të identifikuar nga gjurmimi aktiv dhe hetimi epidemiologjik. Por gjithashtu, kemi dhe raste të reja të konfirmuara COVID-19. Shpërndarja geografike e rasteve të konfirmuara COVID-19 është përkatësisht 28 raste në Tiranë, 16 në Shkodër, 8 raste pozitiv në Kruj, 6 në Vlorë, 5 në Durrës, 2 në Elbasan dhe nga një rast përkatësisht në Kamës, Mallakastër, Pukë dhe Lushnjë. Ndërkohë që janë në hetim, disa raste të reja, përkatësisht në rrethet Tiranë, Shkodër, Vlorë, Elbasan, Kamës dhe Durrës. Gjatë 24 orëve të fundit, janë shëruar 11 qytetarë, prej cilve 2 janë personel shëndetësor, duke çuar në total numrin e të shëruarve në 1055. Aktualisht në spitalin infektiv, marrin shërbim spitalor 50 pacient, 7 janë në terapi intensive, një prej rasteve është intubuar. Mosha mesatare e rasteve është 60 vjeç, mbi 60% e rasteve të hospitalizuara janë nga Tirana. Në vendin ton, aktualisht kemi raste aktiv pozitiv me COVID-19 499 persona, përkatësisht në Tiran, Shkodër dhe Kruj. Nisur nga fakti që ditët e fundit kemi raste pozitive në ndërmarje apo subjekte tregtare, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë bizneseve të zbatojnë protokollet e sigurisë sipas udhëzimeve të autoriteteve shëndetësore, duke disinfektuar ambientet, duke aerosur ambientet rregullisht, të përdorin maskat apo barierat mbrojtëse në çdo subjekt shërbimi ndaj qytetarëve. Çdo shkelje do të konsiderohet me rrezik për shëndetin e qytetarëve dhe si të tilla do të ndëshkohen nga ligjet në fuqi. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon për vetë ndërgjegjësim për të gjithë qytetarët që të jenë të kujdesshëm në zbatimin e masave të përcaktuara. Kur dilni nga shtëpia, institucionet, subjektet, qëndroni në distancë fizike të paktën 1.5 metër, lani duart, përdorni maskat apo bariera mbrojtëse, kur nuk mund të ruhet distanca fizike, disinfektoni ambientet dhe aerosni ambientin ku qëndroni.
lidhuni me mjekun tuaj të familjes nëse keni shqetësime për COVID-19 apo pyetje në lidhje me të dhe për barnat me rimbursim nëpërmjet linjës së gjelbër 0800 20 20. Nëse keni shenja shqetësime për COVID-19, izolohuni në shtëpi dhe telefononi numrin unik të urgjencës kombëtare 127. Faleminderit. Maturantët në të gjithë vendin janë përballur sot me provimin e tretë të maturës atë të matematikës. Në Gjirokazë pse u paralajmërua për protest, maturantët nuk ja dolën të bëhen bashkë. Pas 3 ditësh protestash, 32.000 maturantët në të gjithë vendit u rikthyen sot në bankat e shkollës për provimin e tretë të maturës shtetërore në lëndën e matematikës. Në Gjirokastër, 379 maturantë në 11 shkolla ju nështruan provimit e matematikës, ashtu si në të gjithë vendin. Ndryshe nga herët e tjera, sot u vure një shkujdesje maturantëve, të cilët nuk u kujdesen as pak për respektimin e rregullave anti-Covid, por kjo edhe për shkak të neglizhencës së personalit mësimor dhe administrusve të provimit. Ndryshe nga dy provimet e tjera, provimi nuk zgjatë 2 orë, siç ndodhi me letërsinë, por 2 orë e 30 minuta, duke plotësuar në këtë mënyrë kërkesat e maturantëve. Provimi nisi në orën 10 dhe në bazë të protokollit anti-Covid ka përfunduar në 12:30. Menjëherë pas përfundimit të provimit, maturantët paralajmëruan sërish protest para ministrisë për rivlerësinë të provimit të gjuhës shqipe dhe letërsisë, pasi sipas tyre testi ka pasur shumë pasaktësi, ku pyetjet ishin të formuluara gabim që më shumë se testonin njohurit i kanë gatruar ato. Ajo që të bie në sy është fakti se në Gjirokastër të dielën u paralajmërua një protest nga maturantët, një protest që nuk u bukur, pasi vetë maturantët nuk ja dolën të bëjnë bashkë me njëri tjetrin. As sot kjo protest nuk ja doli të realizohet. Ndërkohë mësohet se Komiteti Maturës Shtetërore njoftoi se do të ketë një ndryshim të vlerësimit, ku do të jepet peshë 3 viteve të gjimnazit. Ndërkohë, në 18 qershor, maturantët do t'i nështrohen provimit të fundit lëndës me zgjedhje. Ikja e të rinjve dhe konkurenca rajonale po të kurin sektorin e blegtorisë, 17% më pak krerë në 4 vite. Nga viti 2015 në vitin 2019, sektori blegtorisë ka pësuar rënë të ndjeshme si në numër në krerëve ashtu dhe në prodhimin e qumshtit, duke vërtetuar fakt se tash sektori është në një rënë të qëndrushme. Sipas të dhënave zyrtare të Instat, për gjatë 4 viteve të fundit numri i gjetëve u pagësua me 18.000, me një rënje më shumë se 17%. Rënja më pret u vure gjatë vitit 2019, ku numri i gjetëve ra në 11% raport me 2018-ën. Në krizë gjenden dhe tufzat e imta, për të cilat është vënë re një rënje me 8% në 4 vitet e fundit për delet dhe një rënje me 30% numri të dhive. Kjo ka reflektuar dhe në prodhimin e qumtit, i cili është ulur me gati 2% në 4 vitet e fundit. Blegtorët pohojnë se janë dy shkaqet që kanë çuar në këto rezultate negative. Është ulur me 30% numri krerëve dhe shumë shpejt mund të mbyllen dhe bizneset për arsye se nuk po gjejnë punëtor për të kujdesur. Emigracioni i lartë të rinjve, sidomos në zonat malore, ka bërë që të vështirë gjetjen e çobanëve, teksa ky fenomen po bëhet në rrezik dhe për zhdukjen e fermave të vogla familjare, në këtë rast zhdukjen e racave të rradha. Pagësimi banorëve dhe plagja e tyre po bëjnë që familjet në fshat të mos mbartojnë më lop. Ndërsa në fermat e mëdha blegtorë të organizuar si biznes se kosto të larta e mungesa subvencioni dhe konkurenca e lartë në importin. Teksa rajoni dhe sidomos Serbia e subvencionojnë të gjithë zinxhirin e qumshtit në Shqipëri, skema subvencion nuk ndihmon prodhimin. Importi produkte bultemore ku qumshti zë një peshë të konsiderueshme të këtij grupi i rrit me 22% në peshë dhe 17% në vlerë. Sipas të dhënave të Instat referuar se për 12 muajt e vitit 2019 importuan 23.4 milion kilogram produkte bulmetore me një vlerë 3.8 miliard lek, që për vitin 2013 importet produkte bulmetore në vendin arritën me 70% në sasi, po aq edhe në vlerë. Të dhëna më detajuar për kodin doganor 0410, i cili referohet qumësht, tregojnë se për vitin 2018 janë importuar 9.2 milion kilogram qumësht ose 7.1 milion dolar. Në krahasim me vitin 2014, Shqipëria importoi 50% më shumë qumësht, gjithashtu. Importet kryesore për punim të qumësht thotë se janë detyruar që të drejtohen për të blerë në rajon për shkak të mungesës së prodhimit vendas, i cili nuk mjafton për përmbushur kërkesat e tyre tregut për produktet bulmetore. Për çdo vit për ta po bëhet më vështirë për plotësuar nevojat dhe për këtë detyrohen të importojnë nga vendet e rajonit, shpeshherë me çmim më të lirë se sa mund ta marrë në Shqipëri. Kjo për shkak se vendet e rajonit kanë kosto më të ulta dhe fermat marrin mbështetje dhe subvencione. Përqendrohemi në këtë moment në zhvillimin më të fundit që vjen nga rajoni dhe bota. Në prillu zvogluan numri përpjekjeve për kalimin e kufirit të BE-s sipas e koronës, por kjo po ndryshon tani. Sipas e koronës, në Bashkimin Evropian në prill radukshëm numri i refugjatëve. Në maj janë shënuar rreth 4300 kalime ilegale të kufirit të BE-s, që do të thotë se rreth 3 fish më shumë se një muaj më parë, njofton grupi mediatik FUNEK, duke referuar burimet të Frontex.
që pre fillimi të vitit deri në maj janë regjistruar 31.600 kalime ilegale të kufirit, minus 6% më pak se një vit më parë, por kjo ka të bëjë me masën të madhe dhe me pandemik korona. Rruga Mesdheut lindor pra nga Turqia për Greqi sërish ka qenë më aktiv janë kalimin refugjat deri në Europë. Frontexi ka regjistruar këtu në maj 1250 kalime ilegale të kufirit. Prenari deri në maj ka pasur 12.700 raste, pra 28% më pak se një vit më parë. Shumica refugjate kanë ardhur nga Afganistani. Në rrugën Mesdheut qendror, nga Libia nëpër Tunezi e deri në Itali e Malt, ka pasur në maj rreth 1000 kalime ilegale të kufirit, pra një rritje prej 40% në krahasim me prillin. Prenari deri në maj nëpërmjet kësaj rruge kanë kaluar sipas Frontex 5500 refugjat, gati tre fish më shumë se në periudhën një viti më parë. Shumica refugjate në këtë rrugë janë nga Bangladeshi, Sudani dhe Bregu i Fildisht. Në Mesdheun Perëndimor pra nga Maroku drejt Spanjës kanë kaluar në maj rreth 650 migrant, pra rreth 4 fish më shumë se në prill. Në 5 muajt e parë të këtij viti kanë kaluar rreth 3700 refugjat, pra më pak se gjysma e vitit kaluar në periudhën e njëjtë. Gati çdo 2 refugjat ka qenë nga Algjeria. Ndërsa në rrugën përmes Ballkan Perëndimor janë regjistruar në maj rreth 900 kalime ilegale të kufirit, 10 herë më shumë se në prill. Prenari deri në maj nëpërmjet kësaj rruge ka kaluar 6900 vet, një rritje prej 50% në krahasim me vitin e kaluar. Ministria e Brendshme e Gjermanisë ka kumultuar se mbi 1000 persona prej vitit 2017 janë kthyer vullnetarisht në ndihmë financiare gjermane në Siri, por besohet se numri të kthyer vullnetar ka qenë edhe më i madh sepse financimi i këtyre udhëtimeve përmes zyrës së migracionit të refugjatëve. Por kthimet vullnetare në Siri janë të vështira për shkak të gjendjes së rënduar atje. Prej vitit 2011 vazhdon lufta për gjeshmërinë civile, ndërsa Gjermania ka ndaluar procesin e kthimit të refugjatëve në këtë vend nga viti 2012. Për më shumë se 40 vitesh Federata e Landeve financojnë kthimin e vullnetarë të refugjatëve në vendet e origjinës, aty u financohet udhëtimi dhe u jepen para përmes programeve të ndryshme për riadhësim. Presidenti francez Emmanuel Macron ka njoftuar për lehtësimin e një morie masash të zbatuar me qëllim të luftimit të koronavirusit. Dita e hënë, kafenet dhe restoratet mund të hapen në Francë dhe do të lejohet udhëtimi në shtetet e tjera të Bashkimit Evropian. Banorët e këtij shteti do mund të vizitojnë anëtarë të familjes që jetojnë në shtëpi kujdesi, të cilët janë goditur rënd nga pandemia me koronavirus. Ky vendim ka ardhur teksa i numër shtetesh në Europë ka rihapur kufit e tyre mes bllokut evropian nga dita e hënë. Përmes një adresimi televiziv, Macron ka thënë se Franca ka arritur fitoren e parë, mirë po ka palemëruar për kthimin të mundshëm të virusit. Pra nesër ne do të jemi të gatshëm të nisim kapitullin në territorin ton, ka thënë ai. Macron ka konfirmuar se nga dita e sotme do të hapen edhe gjithë rajoni i Parisit, i cili ka regjistruar numër më të madh të rasteve të prekuar me sëmundjen COVID-19 që shkakton ky virus. Presidenti francez ka njoftuar se dhe shkollat do të rihapen në 22 qershor, përveç se për nxënës të shkollave të mesme. Vera 2020 do të jetë si asnjëherë tjetër, ne vetë do na duhet të vëzhgojmë zhvillimin e pandemisë në mënyrë që të jemi përgatitur me fuqi të tjera në rast se virusi kthehet sërish, ka deklaruar Macron. Sipas të dhënave të Universitetit John Hopkins, më shumë se 29.400 persona kanë vdekur sipas këtij virusi, ndërsa autoritetet franceze kanë regjistruar 94.000 raste infektimi. Koronavirusi po arrin shifrën 8 milion të infektuar në të gjithë botën, ndërsa momentalisht statistika shënon 7.919.588, por mbi 50% e infektuarë janë regjistruar gjatë pandemisë prej fillimit të saj deri më sot. 4 milion rezultojnë të shëruar, ndërkohë 433.000 viktima është bilanci tragjik i humbjeve vjetë që ka shënuar deri më sot koronavirusi. Nga të infektuar rreth 25% janë vetëm në SBA, ndjekur nga Brazili dhe Rusia me Indin, kurse për viktimat pas SBA-s dhe Brazilin ndjek Britania me Italinë. Ditën e sot më shumë viktime nga vendet më të prekura ka shënuar India me gati 119, kurse më pak Brazili vetëm me 11 nga COVID-19. Në Georgina është vrarë të premte një person tjetër me ngjyrë. Shefja policisë ka dhënë dorëheqje ndërkohë që protestat kundër racizmit vazhdojnë. Pas dekës së dhunshme të George Floyd tani po hetohet dhe vrasja në Atlanta e një afroamerikani tjetër. Ai është goditur me plumba nga policia. Zyra për luftën kundër kriminalitetit e shtetit federal Georgia thotë se policia është ftuar të premte në mbrëmje në një restorant për ushqime të shpejta. Në kolonën automjeteve të krijuar atje një makinë kishte fjetur një person, ndërsa të tjerët detyroheshin të parkojnë. Policia ka shkuar, por personi 27 vjeçar ka bërë një test për alkool dhe nuk e ka kaluar. Policia ka dashur ta dërgojë në një pikë policore. Ka ardhur tek një përvlerësje fizike, me në çrast personi ka pasur një pistolet me elektroshok të ashtu quajtur taser. KBI ka kërkuar që të mos nxirren konkludimet për shpejtuara. Unë nuk do doja që dikush të paragjikohet për diçka në çfarë do lloj forme qoftë dhe nga cila do anë qoftë, tha shefi i KBI-s Vix Ronalds. Në videon që izimin shihet se personi me taser në dorë ka ikur nga policia, në një moment papritur është kthyer dhe ka drejtuar pistolet në drejtim të një polici. E gjitha zhvilluar shumë shpejt, policia ka nxjerr pistoletën zyrtare, i ikur sërish është kthyer në drejtim të tij dhe në fund ai është qelluar. 27 vjeçari ka vdekur pak më vonë në spital.
Rasti ka shkaktuar në Atlanta demonstrata kundër dhunës rasiste policore. Shefja e policisë atje, Erika Zhirlenc, ka dhënë dorë që i njofton kryetaria e bashkisë, Keisha Lance Botmos. Policia i përfshin në vrasjen e shumë penduar. Zjarfiksi bëjnë ditës se restorantet për para të cilë është varë personi me ngjyrë, nërko është djegur gjatë natës, pranë restorantit edhe një pikë karburanti, por dhe në tani nuk ka dhëna për viktima të tjera në njërez. Në pajamë televizive të Fox News dhe CNN, është par flake madhe që dilte nga atje, zjarë shuar pas një ore ndërsa mediat njëftën për protesta në fërsi të vendin dëngjarjes, protestuesit kanë bëllur rrugë dhe kanë shkaktuar kaos në trafik. Duke lënë pas zhvillimin nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacion në vend dhe fokusohemi tek fusha e sportit. Ekipi luftëtar ka pësuar një humbje turpëruse përballë Partizan me rezultatin 8-1. Ekipi tashmë duhet të mendojë për kategorinë inferiore. Kampionati i çuditërave Partizani që në 5 javët e fundit kishte regjistruar 5 humbje, ishte 9-8 gola luftëtarit. Protagonist kryesor është Heraldo Çinari që realizoi 4 gola kundër Gjirokastritëve, po kundër luftëtarit që sezonin e fundit kishte dhënë ngjyra kampionatit shqiptar në futbollin e bukur dhe talentet qinxori, ndërsa sot është ndryruar në një tabelë shitje. Pasi pëson 5 gola nga Tirana javën që shkoi, dje ka pësuar dhe 8 të tjerë. Turpërim për bluezin që ishin zotuar se do të tregoshin dinjitoz, por duke se diferencat sidomos pas pandemisë janë thelluar dhe më tepër në ekipet e tjera. Po, Partizani nuk ka nevojë për arbitra e pare punës, se është ekipi kompletuar dhe e ka treguar dhe të tjera, pavarësisht rezultateve të dobëta që ka dhënë këto 2-3 ndeshjet e fundit, nuk ka nevojë për ndihmën e arbitrave. Unë nuk dua të justifikojmë për arbitrin, pasi ndeshja kur kanë zjerë me të kuqe ka qenë 3-0, më duket 4-0, nuk e di, por ai me vendimet e tij ma ka dëmtuar shumë, pasi i iku një moment të caktuar, i iku nga kontroli loja. Me gjitha të, unë i uroj sukses e ekipit të Partizanit, ka luajt një ndeshje të shkëllqier, unë kam rezerva ndaj qunave të mi, basi në dy ndeshje si me Tiranën edhe sot ndaj Partizanit, kanë ngrën shumë gola dhe janë shturur totalisht. Për gjërat pikërisht për sa për luftari, gjërat duket sikur vazhdojnë edhe tjenë të turbulta, vazhdojnë gabimet individualet lojtarve. Çfar mendon profesor Njertanovi se duhet ndryshoj skuadra? Qa shkopi magjik duhet që ky luftëtar ato aftësi, le themi cilësi, që se cili lojtar ka treguar her pas here ti bashkojnë së bashku për të arritur rezultatet mira? Po, është e vërtet, nga luftëtari ka nikur shumë lojtarë si gjatë merkatos e janarit, kemi bërë shumë largime. Ka një ku shumë lojtarë cilësorë dhe ne jemi bazuar duke parë renditje në tabelën e klasifikimit që ne i kemi patu të pak të shpresat për të qëndrua në Super League. Kemi menduar më shumë për çunat e rinj. Aktualisht kemi një grup me moshë shumë të re, 19, 20, 21 vjeç, janë pothuajse të gjithë çunat, vinë nga akademitë dhe që kanë shumë shpresë për futbolin. Ne mendojmë seriozisht për vitin e ardhshëm, nuk mendojmë për thjesht të vazhdojmë kampionatin deri në fund dhe të marrim më të mirën që duam. Sa për kësajt, sot zyrtarisht u vendos edhe rënja nga kategoria, domethënë matematikisht e luftëtarit. Do të vështirë ti motivoni djemt deri në fund të këtij edicioni? Me thënë të drejtë, ne nuk është se prisnim matematikën, ne që shpejt e kishim pothuajse siguruar dhe nga Joane kemi mbledhur mendjen që kemi rënë nga kategoria. Thjesht ne zbatojmë kampionatin deri në fund. Do vazhdojmë të lozim ndeshje të bukura me këta çuna të rinj që kemi dhe mendojmë më shumë për vitin e ardhshëm. Ju përmendët edhe më herët, janë një grup shumë i ri lojtarësh, si në mosh, me eksperiencë të pakët sa i përket Superligës. Duke rënë tani në kategoria, le të themi që do mendoni për të ardhmen sesa dhe ju, po keni ndonjë objektiv në mendje për sezonin e ardhshëm? Po, normale që kemi objektiv, pasi gjithë këta lojtarë që kemi sot, që i pat, kemi rreth 25 lojtarë janë të gjithë në kontratë me luftëtarin e kanë nga 2 vjet, nga 3 vjet kontratën. Dhe mendoj se është një brez i denj për të konkurruar dhe për të hipur përsëri në Superligë. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi Moti ku grafika na një me Motin për 3 ditët në vijim.
me parashikim në motit dhe kemi mbyllë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit Në Vijim bashkë me Rupafshi. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.